Spitali B. Bardhësia mureve e plakave më dëften vetëmi intime me robët e zeza. Spitali B. Nuk më ngjit kur farë filozofi e hone e këpuzve në dysheme, veç një matematike të ndërlikuar, duke lutur Zotin që 2 plus 2 të bëjnë 5. Një enfermiere më ngjan si e burgosur në rrobat e saj të murrme, pa numër identifikimi, veç me një 2000 lekësh në kokën e nxjerrë prej xhepit mbi bust. Duke lutur Zotin që 2 plus 2 të bëjnë 5. Me siluetën e një titulli, kirurgjia, rrethem të lexoj fjalën Zot. Ani pse metaforikisht përkojnë vetëm në këtë varkë, a grafikisht në një gjuhë që dua ta shpik unë. Sikur kërkoja që parë dhomën numër 6, kërkoj Zotin në katin e 3, po për fatin tim të keq, ai nuk përdor shkallët. Lutem që 2 plus 2 të bëjnë 0, të paktën të mos dali humbur kësaj dere. Lutem që 2 plus 2 të bëjnë 0.